Janë shumë pacienta që s'kam i harru kurrë. Por kryesisht janë ata pacienta që mbajnë mundi shumë familjar me ta. Ata janë pacienta që s'i harraj kurrë. Për shembull, pacient cilët e din që nuk ka me pas ma takim me mu, edhe i përcjelli për në shtëpi në mënyrë që nuk kanë indikacion për më kthy mu trajtu, por me vazhdu trajtimin simptomatik ose paliativ në për shtëpia të veta. E ata motivojnë edhe përkundër që e din se ndoshta nuk ndodh ma kur takimi me mu, motivojnë edhe më thojnë që doktoresh, të lutem, vazhdo, jep shpresë, sepse shpresa është aja e cila ka vlejt ma tepër se sa trajtimi. Ose pacient cilët lajnë ndonjë letër, pacient cilët lajnë letër që jo vetëm personale për mu, po edhe për kliniken, ose edhe për familjarët e tyre, që tutje, në qoftë se kam pas kontakt me familjarët e tyre, t'ju jap atë informacion ose atë çka ja ka dëshiru për me tanë.